ajetet ku Allahu te baraka wa taala komunikon me të dërguarin ton sallallahu alaihi wasallam. Disa shembuj të komunikimit të Kur'anit me të dërguarin ton sallallahu alaihi wasallam. Shembull e kemi ajetin 25-26 të kapitullit Ahzab, ku Allahu fuqi plot i drejtohet të dërguarit ton Muhammedit alaihi wasallam. Ja ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi'iznihi wa sirajan munira. O ti i dërguar, Allahu i drejtohet Muhammedit alaihi wasallam, ne ty të kemi dërgu si dëshmitar, si hariq dhënës, si myshdë dhënës, dhe qërtuës të këpopulli jëtë dhe të kënjërzimi. Wa da'iyan ila Allah, ti njëheri t'je dhe thirës drejt rrugës Allahut, bi idhnihi, që ti me lejnë Allahut, po e krynë këtë mision, po komunikon me njerëzit, edhe me popullin tonë tani në këtë rast. Wa sirajën munira, ti je edhe një kandil dhe një fanar ndriquës. Në të kështu i drejtojtë, Allahu pejgamberit e samë. Kemi edhe shamuj të tjerë, ku Allahu të barë, ku atala, i drejtojtë pejgamberit, ose me epitetin o ti i dërguar, ja juhën nëbiju, ja e juhër rasulu, po ndë njerë i drejtojtë në komunikimin e ti me të dërguarin ton, edhe me epitetet tjera. Për shamull, ja e juhël muzemmilu, o ti i mbuluar. Kjo është një moment kur i dërguari Allahut ka qenë në shpellën Hira dhe kur i ka ardhur meleku Xhibril dhe ka qenë një përjetim i veçantë për pejgamberin alayhisalatu wasallam, ka pas emocion dhe nga emocioni ka pas edhe një farllë, nëse mua më thon, një farllë panike në kuptimin pozitiv, dhe për një moment ka pas nevojë pejgamberi alayhisalam që të ketë edhe mbështetjen morale prej gruas së tij, po dhe të mbulohet. Se ndonjëherë njeriu kur është i ngarkum, kur përjeton një emocion, mund të ketë edhe ethe. Mund të ketë edhe ftoft. Prandaj Allahu Dhul Jalal në këtë rast i dërgohet i drejtohet pejgamberit për shembull ja ayyuhal muzammilu. O ti i mbuluar. E kështu me radhë, do të thotë këto janë disa prej atyre ilustrimeve kuranore ku Allahu te baraka ve teala në këtë lloj të komunikimit i drejtohet të dërguarve të tij. Dhe këto janë shumë shembuj, domethënë ky është ai lloji i dytë i komunikimit. Domethënë deri tani ne kemi shpërfaqë dy lloje të komunikimit të Kur'anit. Lloji i parë është komunikimi i përgjithshëm i Kur'anit me mbar njerëzit, pa përjashtim, dhe lloji i dytë i komunikimit, komunikimi i Kur'anit me të dërguarit e Allahut, respektivisht me pejgambert Allahut, dhe i pronëm dhe i sollëm disa shembuj të tillë.